children and I are heading into town. Bye. Goodbye, Monica. Bye. I. That looks disgusting. Ah! Jo çdo recetë nis me përvojë, Unë jam James May dhe nuk di të gatuaj. Por me dëshirë për të provuar. Do të bëjmë një supë pule tajlandeze me makarona të gjata. James May, në kuzhinë, pa rregulla të ndërlikuara dhe pa pretendime. Merr një sasi orizi, pastaj shton edhe 100 ml ujë. Supa jote tajlandeze me pulë dhe makarona është gati. Ka aromë shumë të mirë. Vetëm shije, eksperimente Çfarë e shkaktoi këtë? Le ta bëjmë kështu atëherë. Dhe mënyra të thjeshta për të gatuar çdo ditë. E spërkasim me pak qepë të njomë dhe në fund do t'i hedhim një lugë gjelle vaj me spec djegës. Sepse ndonjëherë, gjërat më të mira vijnë kur nuk përpiqesh të jesh perfekt. Mendoj se është gatuar për bukuri. I kemi rënë pikës. Sekretet e shijes. Gjithçka doli me sukses. Premierë, çdo të martë, ora 18, në Living. Është rruga drejt finales. Është bravor, është jashtë. Momenti që vendos gjithçka. Çfarë realizimi ka bërë? Thjesht fenomenal! Beteja që vazhdon deri në fund. Fisnik Asllani. Emocion që bashkon familjen. Jesus Christ! Histori dhe botë që të marrin me vete. Është maji në Tring. Gjithçka nis me një dritë në ekran që të pyet, çfarë sheh? Tring On dhe magjia fillon. Mbi 150 kanale enkas për ty. Sport elitar, Champions League, Serie A, Bundesliga, Premier League, La Liga dhe çdo duel tjetër. Përfitoj tani me 10.000 lekë ulje në paketat 12 mujore Extra Plus, toksor, satelitor ose OTT. Përjeto më shumë. Çdo ditë me Tring. Tring Taxi, shërbimi që sjell argëtimin tek ti. Ndodhesh në një nga qytetet në art. Telefono tani dhe teknikët tanë vijnë. Sjellin dekoderin, e instalojnë dhe eksperienca e plotë televizive nis. Shumë thjesht, shumë shpejt. Tring Taxi, magjia e ekranit, vetëm një bip larg. Gjithçka po shkon mirë. Madje jashtëzakonisht mirë. Derisa papritur, diçka ngec. Dhe kupton ku qëndron problemi. Po zgjidhja është më e thjeshtë se ç'mendon. Booster përforcues për zgjerimin e valëve Wi-Fi, që siguron mbulim maksimal, pavarësisht sipërfaqes. Wi-Fi i fuqishëm pa ndërprerje në çdo cep të shtëpisë. Bravo! Henri! Është rruga drejt finales. Është bravor, është jashtë. Momenti që vendos gjithçka. Çfarë realizimi ka bërë? Thjesht fenomenal! Beteja që vazhdon deri në fund. Fisnik Asllani. Emocion që bashkon familjen. Jesus Christ! Histori dhe botë që të marrin me vete. Është maji në Tring. Dy miq, një udhëtim pa kufi. Ewan McGregor dhe Charlie Boorman rikthehen. Këtë herë në një aventurë elektrizuese, përmes peizazheve mahnitëse dhe rrugëve që të lënë pa frymë. Aty ku rëndësi nuk ka destinacioni, por vetë udhëtimi. Miqësia, sfidat dhe një histori që shkruhet në çdo kilometër. Rruga e gjatë e veriut, premierë, çdo të hënë, ora 22, në Tring World. Është rruga drejt finales. Është bravor, është jashtë. Momenti që vendos gjithçka. Çfarë realizimi ka bërë? Thjesht fenomenal. Beteja që vazhdon deri në fund. Fisnik Asllani. Emocion që bashkon familjen. Jesus Christ! Histori dhe botë që të marrin me vete. Është maji në Tring. Welcome to Seabrook. Our hometown's a little.